Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Si të shëroni thembrat e çara brenda natës vetëm me një produkt? Në verë, të çarat në thembra bëhen gjithnjë më të mëdha dhe lëkura mbrojtëse në këtë pjesë të këmbëve ikën duke ekspozuar mishin delikat. Përveç se kanë një pamje të keqe, thembrat e çara shkaktojnë edhe dhimbje. Fatmirësisht, soda e bukës jo vetëm që është efektive për sëmundjet e lëkurës, por njëkohësisht është edhe e lirë dhe përdorimi i rregullt ua bën këmbët edhe më të buta. Përbërësit që juve do t'ju duhen janë 3 lugë gjelle sodë buke, 4 deri në 5 litra ujë. Përgatitja: filloni duke përzier sodën e bukës me ujë të nxehtë dhe futeni këmbët në ujë për 10 deri në 15 minuta. Kur këmbët të jenë zbutur mirë, pastrojeni ato me ujë të nxehtë, lëreni të thahen dhe më pas lyeni ato me krem apo vazelinë. Koha më e mirë për ta bërë këtë është para se të flini dhe për rezultate më të mira duhet ta përsërisni këtë çdo ditë për plot një javë. Pasi ta bëni këtë për një javë, pushoni 5 ditë dhe përsëriteni prap trajtimin. Duhet i kompletoni 3 trajtime të tilla për t'i bërë këmbët tuaja mjaftueshëm të buta. A vuani nga këmbët e thata dhe të plasaritura? A është lëkura e këmbëve tuaja e kuqe apo e thatë? Këto janë të gjitha simptomat të zakonshme të thembrave të çara. Për fat të keq, shumica e njerëzve vuajnë nga ky problem. Arsyeja për këtë është se, ndryshe nga çdo pjesë tjetër e trupit, lëkura në këmbë nuk ka gjëndra vajore. Në vend të kësaj, gjëndrat e djersës janë burimi i vetëm i lagështisë. Ndonjëherë këto gjëndra djerse nuk janë të mjaftueshme për të mbajtur këmbët siç duhet të hidratuara. Banane dhe avokado. Merrni pak banane dhe aplikojeni në pjesët e çara të thembrave. Mbajini për plot 10 minuta kështu dhe më pas lajini. Mund të krijoni gjithashtu një mask për këmbët në shtëpi duke përdorur banane dhe avokado. Merrni një banane dhe gjysmë avokado dhe përzjeni ato së bashku. Aplikojeni përzierjen kremoze në thembrat tuaja dhe duke qenë se avokado ka vlera të jashtëzakonshme ushqyese dhe është e pasur me një sër vajrash, vitamina dhe ynyra tepër të rëndësishme, ju do të keni një trajtim i cili do t'ju bëjë që të trajtoni thembrat e çara sa hapën mbyll syt. Thembrat e çara mund të shkaktojnë një sër problemesh shëndetësore të cilat janë të përditshme dhe këto duke filluar që nga vështirësia për të ecur, dhimbjet në thembra dhe as pak estetike, sidomos gjatë verës kur duhet të ekspozojmë edhe këmbët. Eliminimi i plot i tyre gjithashtu është shpesh një problem më vete. Në shumë raste, juve ju duhet ndihmë e specializuar nga një mjek dermatolog apo nga estetistja juaj. Gjithsesi, para se të arrini aty, ne ju këshillojmë që të provoni një kur shumë efikase dhe natyrale. Të gjithë ju mund ta përgatisni dhe ta përdorni pasi përbërësit me siguri i keni në shtëpinë tuaj. Vetit të zbutëse të vajit të ullirit dhe njëkohësisht të mjaltit janë shumë të njohura tashmë, ndaj duhet që të përfitoni sa më shumë prej tyre. Çfarë ju duhet? Një limon, ujë, një grusht orizi bluar të cilin mund ta bluani disa minuta në mikser, 3 lugë gjelle mjalt, 1 lugë gjelle vaj ulliri dhe uthull molle. Përgatitja: si fillim zhyteni këmbët në ujë të ngrohtë me limon në mënyrë që të pastroni ato tërësisht nga lëkura e vdekur. Mbajini në atë mënyrë për plot 30 minuta derisa lëkura juaj të fillojë edhe të zbutet dhe njëkohësisht të pastrohet vetë. Ndërkohë duhet të dini
që ta përzini këtë pluhur të bluar të orizit bashkë me mjaltin dhe pak uthumolle derisa të formohet një pastë fare e hollë me të cilën ju do të fërkoni këmbët. Në fund, mos harroni edhe të shtoni një lugë vaj ulliri. Merreni pak në duar dhe kështu filloni që të bëni masazh, sidomos në pjesën problematike tuajën. Në këtë pikë ju mundet ta përdorni edhe një gur pastrues për këmbët teksa i keni lyer ato me këtë pastë. Bëjeni këtë për disa minuta me radhë dhe më pas shpëlajini këmbët dhe lëreni në ujë të vakët për 10 minuta të tjera. Më pas nxirrini nga uji, thajini me kujdes dhe lyeni me vaj ulliri. Sipër mbështillni me një qese plastike dhe mund të përdorni qese plastike kuzhine dhe futeni sërish në ujë të ngrohtë për 20 minuta të tjera. Më pas hiqeni këmbët nga uji bashkë me qeset dhe lyeni përsëri këmbët me vaj ulliri. Bëjeni këtë të paktën një herë në javë dhe do të përfitoni thembra të buta në fare pak kohë. Gjithashtu ju duhet që të lyeni këmbët me vaj ulliri sa herë që dilni nga dushi dhe çdo darkë para se të shtriheni për të fjetur. Ndërkohë, ju duhet të dini se në shumicën e rasteve qarjet e thembrave shkaktohen nga lëkura shumë të thata. Për shumicën e njerëzve me thembra të qara, ky problem është vetëm kozmetik dhe nuk shkakton ndonjë problem të mëtejshëm. Megjithatë, njerëzit me qarje të thella mund të përjetojnë dhimbje apo edhe gjakderdhje. Për shumë njerëz, lëkura e thatë në thembra bëhet kallo pasi ushtrohet presion në pjesën e pasme të thembrave kur qëndroni në këmbë. Kallot zakonisht zhvillohen në pjesën e pasme të thembrës dhe mund të jenë me ngjyrë të verdhë ose kafe të errët. Kur pesha dhe presioni ushtrohet mbi thembrat tuaja, por lëkura tashmë është e thatë, kjo mund të çojë në qarje fare të vogla. Dhe për këtë arsye, ju duhet që të keni kujdes. Plasarritjet shpesh fillojnë të vogla dhe më pas mund të bëhen të mëdha dhe të thella me kalimin e kohës. Ndërkohë, kjo është kur të qarat tuaja në thembra mund të shkaktojnë edhe dhimbje dhe gjakderdhje. Dhimbja zakonisht largohet kur ju uleni dhe hiqni të gjithë peshën nga këmbët tuaja. Faktorët e rrezikut dhe kushtet e lidhura përfshin obezitetin, diabetin, psoriasis dhe ekzema, qëndrimi ose ecja për një kohë të gjatë në sipërfaqe të forta, probleme me tiroiden, mungesa e disa vitaminave dhe lëndëve ushqyese, gjenet dhe mungesa e estrogjenit. Si fillim, zhysni këmbët në ujë me pak sapun dhe lejoni që lëkura juaj të zbutet. Më pas, me ndihmën e një lime për thembrat, filloni dhe i fërkoni ato me kujdes. Shpëlajni këmbët me ujë të rrjedhshëm dhe më pas thajni mirë. Aplikoni me duar vajin e ullirit në të gjithë lëkurën e thembrës suaj. Mundohuni t'i masazhoni në mënyrë që të ndihmoni në qarkullimin e gjakut. Vishni një palë çorape të pastra dhe mbajini gjatë gjithë natës kur flini. Në mëngjes do të shikoni që lëkura juaj do të jetë të zbutur. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat, paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.